e pyetën i mamaliun dhe i thanë, kur zemrat tona janë të bindura dhe kuptuese të urtësisë? Imami i nderuar u përgjigj e tha, përmendja Allahut është pastrim për kraharorët dhe qetësi për zemrat. Në lidhje me këtë, në një thënie të profetit Isa paqja e Zotit qoftë mbi të, lexojmë të ketë thënë, ato zemra që nuk i djegin epshët, nuk i ndyn lakmia dhe nuk i ashpërson mirësia, do të jenë kuptuese të urtësisë.